Nga poetja Shpresa Fundo Gjergji. Vjen në kujtim të nënës saj me poezinë Shpirtrat nuk vdesin. Thërras nën zë. Nënë, ku je? Kam vite pa të parë. Vështroj yllin e ndritur atje tej. Sa shumë dua të ndjej ajrin e qiellit, ku shpirti yt larg fluturimin ka marrë. Ta dëgjoj dua, ma thua atë emër si dikur më flisje. Sa herë dorën lehtë mbi kokë ta kam ndjerë. T'u luta, t'u rrëfeva. Më kujtohet për kaçurelat, m'u përgjërove. Dhe unë rashë e vdiqa sa i preva. Më thuaj, mos vallë je mërzitur? Jam unë, kam ardhur këtu, ku gjumi i rëndë të ka zënë. Të kam sjellë zambakët e tu të preferuar, ato lule të brishta si shpirti yt, tashmë i largët, i bekuar. Nuk më përgjigjesh dot vallë? Një shenjë dua. Jam unë, shpirt i shpirtit tënd. Kurrë s'kam për t'u lodhur. Violat nën qiparis t'i kam mbjellë. Ti si shtojzavalle nën dritën e hënës vjen dhe u merr erë. Ah, që nuk u ngopa dot me ty, as nëpër ëndrra, kur ndonjëherë vjen e më mbulon me kujdes. Dhe unë e trazuar nga gjumi im i lehtë, zgjohem dhe prapë nuk arrij të të dalloj. Eh, ky boshllëk do të më tresë. Më dogji malli për ty. E pluhur do të bëhem. Një ditë do të fryj lëndinash, nga buzëqeshja do të të njoh. Ti do të më shohësh nga larg, kur të rendësh tek unë, në krah si fëmijë do të hidhem, të pi prapë nga mjalti yt, si bleta kur thith nektar. E do të bie në gjunjë, në dashurinë tënde të shkrihem. E di, ti je zemërbardha ime, dikur na prisje, fjalëpak dhe e duruar sa s'ka. Në sofrën tënde të gjithë i gostisje, Mua më kishe në krah. Si ikin vitet dhe njeriu bëhet llaf. Kështu thoshe dikur. Por shpirti nuk tretet. Ai ngjitet lart. Ja, atje lart. Dhe zemrës i vë një gur. Ah, sa rëndoka me vitet. Ai gur që mbeti e m'u bë xhevair. As mua, s'do të më tresë dheu kurrë, kur ai gur, dikujt do t'i mbetet mbi shpinë.